Burrat kanë marak, veç pe grave me pritë. Gruja tanë ditën është në shtëpi, burri është në punë, të dytë bashkë, veç gruja ma shumë në shtëpi. Unë në mendimin tem, s'kisha prit me konë gjytërim, veç pe grus. Do të pak vetë më kujdes për veti, se aja ka punë që s'shihen hiq. Jau din që atyne që s'pi dojnë hiq, që s'pi kqyrin, se këto që i kqyrin nuk jau din fort vlerën, se e mësue. Prej Vushtrri. Një pyetje për gra e kam sot. Apo presin burrat sot, ditë sotit, ma shumë prej grave? Kanë prit gjithë. Gjithë kanë prit edhe gruja do të me ditë venin e vetë si gru, burri si burrë. A je pro apo kundër që një burrë me prit prej grus, ma shumë? Jo, kundër. Gjithkush të kqyrë t'i ka sytë, vesht, do të punë për veti, mos bash krejt grus gjynah është. Sipas teje, kush është shtylla kryesore në familje? Burri a gruaja? Gruja. Gruja se gruja tanë ditën është në shtëpi, burri është në punë, të dytë bashkë, veç gruja ma shumë në shtëpi. E, ka, do të edukohet për fëmijë. Gruja i sheh krejt, tanat në shtëpi, e burri nuk i sheh, veç mirëmbajtës. E pse e shohin sot, pse e shohin sot burrat në përgjithësi, gruan që presin prej saj gjithçka, që është gruaja. Nuk do të me pritë, se o gjynah. Edhe ajo ka shpirt si burri. Burri do të me ditë venin e vet edhe gruja venin e vet. Unë në mendimin tem, s'kisha prit me konë gjytërim, veç prej grus. Do të pak vetë më kujdes për veti, se aja ka punë që s'shihen hiq, ka punë në shpi, ka shumë bile punë, a s'pja din grave hiq. Po do me thonë, a i trajton shumicën e grave, hala burrat si shërbëtore në shpi të tyre? Ja, s'besoj se ka kalu ajo kohë, sot s'besoj që shërbëtore, veç burrat kanë marak, veç pe grave me pritë. Pse që to e kanë marak, qatë grave? S'di, vallaj nuk di. A do se gratë i kanë halit pak të me thonë Ja, po, gratë e vinë e halitin burrat, as s'din kurgjo. S'din me punu në kurgjo hiq. A të bashkëshorti Sa u barë pite? Krejt. E mësu se kum pas bashkëshortin. Ai, kur jom shku në te familja, s'ka ditë mu vesh për vetë, s'un p'i gjoj teshat. Krejt u mësu të gatshme. E mos ke mësu keq ti. Po. Me punu punën, kurrë s'nalet. Veç që dohet me ditë pak, kur si e, qa me bo, mos me shku në shkollë hiq. E pse p'ja din vlerën masi s'pi kojnë tani gratë, burrat ma shumë, pse p'ja din qashtu tani vlerën ma shumë. S'di pse pja din që atyne që s'pi dojnë hiq, që s'pi kqyrin, se këto që i kqyrin nuk ja din fort vlerën, se e mësue, të gatshme krejt. Përgjithësi, sa po vlerësohet sot ditë sotit një grua? Vallaj vlerësohet, mvaret prej familjes. Dikush s'e vlerëson hiq, ka që s'e vlerëson hiq. Dikush e vlerëson, tash s'po di qysh. Po, që e kështë thënë aty burrat, që presin shumë prej grave. Ja, vallaj, mos presin se gjynah është, se s'din, ka tash nuk krejt vynë s'qillojnë, ka do që s'din ka m'ja mojt tani, me prit edhe pi burrit, me bo presion s'ban hiq. Ka dal, ka dal, me butësi, me qetësi, kryhen krejt. Zoti, na kënaqe. Të uroj më të mira në jetë ty. Faleminderit shumë që u bërë pjesë. Edhe ju.